Jam curios, ka pasur raste nga ato që ke analizuar të meshkujve që kanë ardhur për të trajtuar sepse janë ngacmuar seksualisht. Ngacmuar seksualisht dhe nuk e kanë mbajtur dot të ngacmime dhe kanë dashur një mendje si të bënin me. Është një film në fakt me Michael Douglas dhe Demi Moore. Në gjithë eksperiencën time më figuron vetëm një djalë. Un djalë diku i moshës 26 vjeç. Shumë simpatik në pamjen e tij në aparencën fizike, ku sapo kishte filluar punë në një institucion dhe çuditërisht nga institucion publik. Nuk e mbaj mend, kjo ka qenë ky rrëfim ka qenë para 10 viteve. Prandaj edhe unë para 10 viteve 26 vjeç kam qenë unë, por s'kam qenë. Jo. Edhe më tregoi shumë detaje, të cilat unë nuk duhet i ndaj këtu me ju, por që herë parë që unë dëgjoja që mund të kishte avancime kundrejt një djali, por nga e prorja e tij e cila ishte në një moshë një diferencë gati 15 vite me si për ti, domethënë që ishte e prorja e madhe, edhe tentonte gjatë gjithë kohës ta diferenconte për ta marrë kudo me vete. Dhe detajet që ai tregoi ishin shumë të qarta. Tashi për te shakas, ku djali ishte i mërzitur. Ai jo, në fakt ai ishte ndjer keq sepse në atë moshën e tij kishte ato ideale dashurinë dhe kishte edhe një partnere. Dhe ai nuk e perceptonte dot dhe nuk e pëlqente prorën e tij. Dhe ai ndihej vërtet në siklet, në para atit madhe, sepse nga ana tjetër sapo kishte nisur punë në profesionin e tij. Dhe ishte shumë e vështirë të deportohej në atë moshë të gjeje punë në profesion, domethënë si profesionist, në thonjza, dhe nga ana tjetër, ngacmimet ose format e komunikimit apo dhe prekjet e saj po bëheshin gjithmonë më të bezdisura. Dhe djali ishte në dilemën që nga njëra anë bëi fjalë për karrierën e tij dhe kishte mundësi shumë të ecte tek ajo departament ku ishte, nga ana tjetër ndjej shumë i bezdisur dhe kishte një dikotomi ndjenjash. Domthon gjithkohon që në luftë, domethën të ri mos e keq perceptoi, nga ana tjetër çdo ditë kishte sinjale të reja dhe ajo ja bënte të qartë se çfarë kërkonte. Nga ana tjetër ai thoshte, "Djalin s'do dim kur kush është, por imagjino ti jetë në ministër sot për shkak të." Jo. Dhe deri në pikën pastaj kam marr vendimi, kuptohet i takonte atij dhe jo mua, në profesionin ton mund të ndihmojmë për të balancuar gjendjen psikoemocionale, për të reduktuar ndjenjat e ankthit, por zgjedhjet është vetë personi që i bën. Nuk mund t'ia dregojmë ne rrugën e duhur se çfarë vendimi ai duhet të marrë. Por dëgjova që pas disa kohës, pasi ishte shkëputur nga terapia, ishte larguar jashtë vendit. Por ju deshën muaj për ta marrë këtë vendim. Ky është rasti i parë arbi që un kam dëgjuar gjatë gjithë viteve të eksperiencës edhe i fundit. Tani ndalemi pak edhe tek mbrëmja djeshme dhe gjithë historia që nisi si padashur duke biseduar me vajzat aty. Ishte Julia që bëri një rrëfim të saj në Roza, po ashtu dhe më pas Egla, e cila i vuri edhe një emër personit nga i cili sipas saj kishte marr këtë ngacmimin seksual teksa kërkonte një punë. Sipas teje, Aleksandra, a bën mirë vajzat që folën kaq hapur në lidhje me këtë temë kaq delikate? Unë mendoj që ajo është sikur je në një ambient ku ti je me shoqërinë tënde, ku si biseda që ti bën në kafe ndonjëherë ka momente dhe në kushtet e izolimit që ti ke nevojë të ndash gjëra. Dali në sipërfaqe. Ndoshta siç e shef, ndajnë tematika që ne kur nuk i kemi dëgjuar për ato personazhe. Si duket është ambienti që të stimulon, duke qenë në ato kushte, që ti të dali në sipërfaqe shumë gjëra të pathëna. Dhe është mos asaj të treja vajzave u ka ardhur në mënyrë shumë të natyrshme. Që ndan diçka, nëse do kishin dashur të bënin denoncime, ta kishin bërë shumë kohë më përpara. Ato ndan diçka, një fenomen që ndodh shumicën e kohës, që secilës prej nesh mund të ketë ndodhur. Por që asnjërs nuk guxon për shkak ku thash arsyet pse. Sepse në momentin që dikush do guxojë që të thojë që unë ngacmova, e di çfarë do pasoj? Ulur në një kafe, hëm ose diçka do ketë bërë ajo. E ka luajtur bishtin vet. Këtë e kam dëgjuar si shprehje nga të tjerët. Pra direkt stigmatizohet kryesisht gjinia femërore. Ndërsa kur unë them raste, për shembull si thash të rastin e djalit që gjinisë maskullore njerëzit qeshin. Pra, ka një reagim të ndryshëm kundrejt gjinive. Në rastin e grave thonë që kush e di çka bër, dhe stigmatizohet, dhe duke i ditur këtë realitet,
asnjëra prej tyre nuk merr guximin, sidomos në moshë të re. Pse e marrin tani në këtë Julia dhe Egla? Është sepse tani kanë maturim për ta mbajtur peshën, për ta mbajtur stigmatizimin, për t'u dhënë përgjigjeve. Gruaja ndryshon me kalimin e viteve. Fiton një pjekuri, një maturi dhe një siguri. Unë vlerësova shumë guximin e gocave dhe më pëlqen shumë që tjetër, do desha ta kishin format, shumë më tepër në një format Shqipëri këtë. Të tillë, të hapen tema të tilla kaq delikate dhe të flitet, pse jo, edhe hapur për fenomene të cilat mund të prekin këdo, mund të prekin si një vajzë e cila sapo ka nisur karrierën, por edhe një tjetër që është në kërkime dhe nuk ndihet e plotësuar për shkak të X personi që kërkon ta shtyp apo kërkon ta ul sa më poshtë dhe mos i jap vërtet atë që meriton. Ti arbërthjepe të gjithë situatën, se kam shumë qejf me reagimet e tua, se ke marrë një shikim kështu. S'po diam, jam strukur këtu në cepin tim. Ti të ka ndodhur ndonjëherë të ngacmohesh në ambientin e punës? Kam frikë të flas, kam jo, për te shakave. Unë doja të pyesja një po bëj policën e keq deri në fund sot. Si e ndajm pikërisht se janë këto to stigmat që është njëra, është tjetra, njerëzit direkt japin një nuancë të përgjithshëm, një diçkaje. Si e ndajm një le të themi abuzim në thonjza të një personi kundrejt tjetrit duke përdorur pikërisht një diçka që nuk lë prova nga pas. Nuk po flas për rastin konkret të vajzave, se nuk e di historinë, as nuk i njoh personalisht, as nuk dua të as të gjykoj dhe as të dyshoj. Por fjala vjen, dikush mua më ka i nat një x person, një x vajz dhe del mas 5 vitesh dhe thot arbi mua më ka nga cmuar kur po blinim buk të fura bukës. Si e ndajmë të gjën që nuk ka një, si mund të ndahet, pak të nëse aspekt në prova nuk e ndajmë do. Dhe adëmtohet po, edhe personi unë e përmënda pak më para. Sepse e shkollaj që dikush dalit bëjnë deklaratë dhe ta marim të qënë që është ashtu, ndërkohë që nuk kemi më as prova as në dojgje. Nuk duat gjykoj, edhe nuk duat të vë bëj. Jo, absolutisht, mund të ketë raste të tilla, domethënë ne nuk përjashtojmë asgjë. A ke rastisur raste të tilla që mund të ketë pasur? Mund të ndejnë atë personale. Un besoj që në terapi vin kryesisht ata njerëz që vërtet e kanë vuajtur reale. Nuk vjen dikush që bën për qëllime të caktuara. Ajo hyn pastaj te shantazhi, kur dikush e bën këtë për ta shantazhuar, për të përfituar diçka. Se i kemi pasur dhe në media këto si fenomene, ku shantazhonte persona të ndryshëm, biznesmen, e pash para sa kohësh në media, për të përfituar diçka për veten. Kjo është diçka tjetër. Rasti më famshëm ishte rasti kryetarit bashkisë Kuksit apo ishte gjithçka një gjë që ishte për shantazh. Ose dhe rastin ka... jo, ajo nuk hyn tek ato ngacmim, po flasim që nuk është se nuk ka raste që dikush mund të doje të abuzojë me dikë. Arber, gjithmonë duhet jetë në mes së pari të jetë një sjellje e tillë ndaj tjetrit që është e pa dëshiruar, e pa ftuar nga ana ime, e pa mirëpritur, që më vënë në siklet dhe kundrejt shkëmbimi diçkaje. Pra, unë t'i jap diçka favore në punë, apo të siguroj një karjerë të suksesshme, mbështetje të tjera, por ti duhet më japësh patjetër diçka. Në rastet që sa po përmend ti, nëse janë avancime romantike, se ti të pëlqen dikush, kjo nuk quhet. Nuk është më ngacmim. Ka kaluar tjetër etapë. Të japim dhe një publicitet dhe kthehemi.